Pastrimi duhet bërë nga të dy anët? Po, nga të dy anët, pa tjetër, sepse edhe kur njithët aty do t'i kthejmë nga të dy anët, që të marrim komplet mjaldin. Okay. Bëm anën e kaluar, tani do bëjmë tjetër, kemi edhe tre copër të bërë, kemi punar jonë. Kemi punar jonë. Tani, unë kam pyetje të tjera, se jam gjithmonë tip kuriozi. Tani, po këto, si ti quaj unë tani, hoje të vogla, me cilën logjike krijon bleta? Do me thënë, se është perfekte, duket sikur i ka bërë një makineri, jo sikur i ka bërë një insekt. Po kjo është veçantia e bletës, thotën. Kjo është grupi, domethënë puna në grup që bën bleta. Kjo është ajo që se ka. Sa po i duhet një bletë edhe një herë Denald për të krijuar tamam këtë korniz ari që ti e quan? Nëse ka një natyrë të mirë. Një bletë, domethënë shumë bletëve, nëse ka një natyrë të mirë, ajo mund ta krijojë shumë shpejt.